të dashur qytetarë dhe qytetare, qendrestarë dhe qendrestare, misionarë të vërtet të dijitetit dhe të lirisë, një përshëndetje të përzemërt dhe mirënjohje të pakufishme ndaj jush, një përshëndetje të përzemërt oratorëve që me fjalën e tyre këtu në parlamentin e lirisë përcjellin mesazhet e të vërtetës, guximit dhe shpresës në të katër anët e shqiptarëve, që me fjalën e tyre çajnë vellon e zezë të censurës narkoshtetit dhe u thonë shqiptarëve të vërtetat thelbësore, jetike të tyre. Të dashur miq, kjo betejë është një betejë e shenjtë, aq sa që është liria dhe dijiteti për njeriu, aq sa që është liria dhe dijiteti për një shoqëri dhe një kombë. Të martën, ne kemi ditën tjetër, ditën e madhe, në të cilën mos bindja civile e qytetarëve të Tiranës do të shem monumentin më të shëmtuar të vjedhjeve, të vjedhje së qytetarëve nga kreu i hajdutëve të Tiranës që ka uzurpuar shtëpinë e parë të kryeqytetit. Miqtë e mi, nuk ka betejë më jetike për dinjitetin e një kombi se sa beteja për qirimin e kryeqytetit, se sa beteja për shembjen e monumentit të shëmtuar të korrupsionit dhe krimit në sheshin Skënderbej, se sa beteja për përzënjen të një kryevjedhësi i cili zhveshur nga çdo normë morali njerëzor, i pangopur në vjedhjet e tij ndaj qytetarëve, vendosi modelin 100% të vjedhjes së fondeve të qytetarëve të Tiranës. Në këtë model Erjon Hajduti, zhduku 130 milion euro të djegësit të Tiranës, si në asnjë vend tjetër të Europës dhe të botës, pat shqiptarët i paguar. Ky Hajdut u mori atyre taksa të herë më të larta se për para. I detyroi të paguajnë 29 euro për tonë tarifën e djegjes për tarifë depozitimi. Ky Hajdut për kompaninë e tij detyroj dhe në çdo themeli që hapet i nertë zhavoret të depozitohen minjerën e ti në sharë me tarifa të cilat shkojnë rreth 50 milion, 60 milion euro në kontot e ti.
ky hajdut, ky njeri që s'ka, as gjë njerëzore në qenjin e ti, krijoj kompanitë e ti, me drejtort, hajna, dhe shtroj patë e takspaguzve, në hotele luksoze me pesyje, në palate me qindra e qindra apartamente, ky i pashpirt, ushtruar një tërmet të vërtet për qytetin, prishi, me ndërmarjet e ti, dhjetra dhjetra palate, grabiti, dhjetra dhjetra milion euro, po me këto ndërmarje, gjoja për ndërtim në tyre, ndërko, që ndërtoj me gjoba me kompanitë ndërtimit, Erion Veliaj, çdo minut që qëndron në bashki, po shtron shtetin, po shtron zyrtarin, po shtron qytetin, po shtron kombin. E Marta po vjen, të martën, u vëjthirje të gjithë qytetarëve të Tiranës, të bashkohemi. Nuk është betej, vetëm kundër një hajduti. Jo, jo, është betej kundër një regjimi. Është betej kundër një narkoregjimi, që po shkatron qenjen shqiptare. Ju bëj thirrje të gjithë intelektualve, specialistëve të profesioneve të lira, bashkohuni me guximtarët. Bashkohuni me guximtarët të martën, të japim përgjigjen që meriton këti regjimi kriminal, të pastrojmë bashkinë nga hajdutët, të shënojmë kthesën, kthesën e madhe, të ecim drejt qeverisë teknike, zgjedhjet të lira, shpëtimit të shqiptarve. U bëjthirje sindikatave, sindikalistëve, të bashkohemi, të mos harrojmë se beteja për krye qytetin është beteja për triumfin vendimtar. Diktaturat, narkoregjimet kanë rënë atëherë kur ka ra krye qyteti. Cili do që ndjen vetën të rëndur nga padrejtësit, viktim nga vjedhja, nga arbitrariteti, cili do që përbalet në mënyrën më të pameritur, ndëshkuese, me skamje dhe pamundësi,
të bashkohet me ne. Të bashkoj zemrimin me zemrimin tonë. Të bashkoj forcën me forcën tonë. E martë është ditë e fitores. U bëj thirrje studentëve, bashkohuni me qytetarët. Dje ndodhi përsëri tradhtia e dytë e madhe ndaj tyre, si hjena në fshetësi, kaluan ligjin, përsëri kundër studentëve të mjekësisë. Student e student, ngri në lartësin e guximit, ngri kundër atyre që shkelmojnë mbi ju, mbi identitetin tuaj, që u mashtrojnë ju, bashkohuni me ne në këtë protest, të ecim së bashku drejt fitores. Thirrja ime është për çdo pensionist që rropatet në mospasje të madhe, që rropatet i topitur për ushqimin e përditshëm dhe mjekimin, të bashkohem me ne, edhe si hakmarrje ndaj këtyre hajnave që mbi gjakun ton, mbi djersën tuaj, mbi gjakun tuaj, ndërtojnë pasuritë e tyre prallore. U bëj thirrje, qindra që dhjetra mijëra smurve, cili do që mundet, të bashkohet në këtë protest, të dërgoj familjarë të këtë protest, sepse ky regjim me mungesë ilaçesh ka marrë mira jetë njerëzësh. Fatin e mësuesës Kasimati të mjekur 8 muaj pa ilaç, ilaçin që duhej, e kanë me qindra e qindra smur të tjerë në Shqipëri. Covidi mori në Shqipëri jetë njerëzësh më shumë se kudo në Europë dhe në botë. Smundet e tjera bëjnë kërdin nga pamundësia për të marrë ilaçet, apo nga shtrimi i Shqipërisë në depozit të ilaçeve të skaduara pa vlerë. Të ngrihemi. Durimi ka të i kaluar çdo kufi. Është kohë e guximit, është kohë e zemrimit, është kohë e betejës, është kohë e fitores. Demokrat e demokrat, misioni juaj për përmbysjen e diktaturës dytë është fati, është shansi më i madh historik që mund t'i jepet njeriu. Dhe kjo kërkon të marrim në dorë fatin tonë, ti dalim zot fatit ton, ti dalim zot Shqipëris, tu dalim zot Shqiptarve. Miqtë e mi,
zemrimi ynë do tjetë i pak u fishëm. Sot në parlament, me nderë ministri, Nxori Brisku dhe falset pres vesh deputetit. A ka gangster si ky në Europë? A gjillet gangster si këta në botë? Qëfar presim? Presim të naj presim vesh. Jo kur. Në sulm. Në sulm. Në sulm. Fitore. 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 Fitore.